ju prezantoj me një set fantastik për light spinning. Bëhet fjalë për kallamin Seika Mimic, i cili është 2.2 metra me aksion 2 deri në 12 gram. Shoqërohet bashkë me këtë makinetën Spring 2000 me fije, e cila është në raport të drejtë me këtë tip të kallamit. Kallami është një cilësi shumë e mirë me karbon, gjithashtu unazat i ka SiC të antioksidueshme. Ky kallam është ideal për light spinning, për troft, për mlysh, pra në ujëra të ëmbla, gjithashtu mund ta përdorni edhe për peshkim në ujëra të kripura në det me mikroxhige ose me imituese të cilët janë për linjën e sparideve, pra për koca, për bishtzeza, për melanurët, pra me mikroxhige. Është një kallam super special. Këtë set mund ta gjeni me çmim special për vetëm 60.000 lekë ose 60 euro. Mund ta gjeni në dyqanin tonë fizik tek sheshi Avni Rustemi në Tiranë ose mund ta porosisni online tek peshkatari.al. Mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube për më shumë video dhe oferta rreth peshkimit sportiv. Qëllofsh!